kong 3 ke bu. E vërtet. Djoli Migjës, djoli Ogjës, Arsim Bunjoku. Edhe ja kam hak veç mi kërku falje për një arsye, sepse me gojë tem edhe ma heret, po me thekë zveçantë në Big Brother se një tekst ma ka pas bot një kongës, edhe e kum përmend edhe, kum thonë, tekst, Arsimi mundet me bo kongë, ka bo nështë me mija kongë, po mu s'mundet me bo kongë se qysh shia sene, edhe ka ndodhë që sa kum dali, më shku me vizitu edhe kongën edhe tekstin e Hynesha e Prishtinës, e ka bo Arsimi edhe i fanderohëna shumë. By the way, mundet më smetronë me më pone, po kam qef veç me ka dhu që ka tash që një 10 dit ju mbo gjësh, edhe... Urime, Dzuzi u bo gjësh, e ka një mes. Po, e bardh bilur. E bardh bilur, bravo. Edhe për ndryshe, është një farë ndjenje koza e veçantë. Nice. Hajde ta bujmë. Baba ju të din. Po, edhe unë e di. Gati. Po më nëjë për vojza, që shfar gëzimi është, e leti mu për mes. Dhe ma shumë për dëshëm. Exact. Pas ka me të knoqe, pas ka me të adhon një gëzime, një të shtyme, edhe tash projekti ri, edhe në kisha pas qep me falindëru Arsimin që ta ka bu këtë kongë, edhe sa herë këmë thirë, për 5 minuta u konteksti gati, do me thonë... Giza është, për nga i ka që tu i ka. Qashtu? No problem. Ama vi që e spikon që apo du, për du t'i shka Prishtina, Kurizi, Dardania, Kafiqat, e ki tekstin, me pas munu, s'kishe dit as vet me bo që ashtu Ani këne. Thank you, brother. Ani, kena mu munu me bo edhe pësa lo su dol. Ama më shmi në hak, po edhe një kongë jemi të e bo bashkë me Andosin, kongë që po ashtu ka marrë me videoklip edhe shumë shpejt, besoj, kështu që jom të punu edhe po kom qef me punu se që për mena impakti edhe që kjo përkraja njerëzve më kanë shti me punu edhe njerë me punu në muzikë. Muzikë, normal. Ti stilin të së më nëshme me ndryshu atë zhanrin tënë, po duhet edhe ka njëherë me bo dhe për generatat e reja, që është që bashkëpunime me njerëz të mirë, që ti me bo senet mira, orkestrimet mira, që na kena me provu me bo live. Po, duo bas, pa ndishëm. Po, edhe nuk të shoj që kena me bo super mirë, duo bas, sepse janë aty ku është bo orkestrimi edhe pa ndirë pimit e ndritit. Ata dhe orkestrimet i bojnë një në live, që se ki problema një me bo live qasë. Ata shtuna dhe mentorin me përmen, pa tjetër, mentor Azirin, këngëtarin e ish bendit Këthjelo, që e kom shumë për zemër. Videoklipin me lone vetë, ha? Po e vërtet, me Fatima kanë videoklipin, ju falenderona shumë, edhe ju në konë shumë të mirë, edhe kështu me ideja dhe vendgjërimet edhe kena ka do një farë klipi ko që e interesant besoj, edhe qaqë. Kongën kena me bo me Robi Blokët këtë do vetë bendin. Gjirimin kena me bo me ekipën e Klan Kosovës, të këqyrim apo Delma Mirës originali. Problem. Dhemi pas pak.